Marko, faleminderit që je me ne në Gogo.al. Faleminderit juve për ftesën dhe që jepni hapësirë një temë kaq të rëndësishme, po edhe me shumë interes për çdo që do na dëgjoj sot. U alarmova, ne kemi folur rreth një javë më parë bashk, u alarmova pasi pash një dokumentar në Netflix lidhur me plastikën, lidhur me detoksin që duhet bëjmë ne përballë elementeve si plastika dhe bëra një kërkim. Mendova kë mund të ftoj, cilën shkencëtare të Shqipërisë kë kemi, dhe emri juaj ishte kudo. I pari. Faleminderit për këtë vlerësimi. Ju ndoqja edhe në intervista si në RTS ose në momente të tjera, por praktikisht ai dokumentar më ka shokuar sepse çfarë tregonte, bëhet fjalë për një specialiste doktor Shanna Swan, amerikane, e cila kishte studiuar 3 çifte, të cilët nuk ishin fëmijë, nuk ngeleshin dot shtatzan për arsye të panjohura. Pra nuk është se në trupin e tyre kishte diçka që nuk funksiononte, dhe çfarë eksperimenti realizuan për një kohë 90 ditore, këto çifte ulën ekspozimin ndaj plastikës. Që do të thotë, nëse përdornin po themi gota plastike shkuan drejt qelçit apo materialeve më të sigurta, deri tek furçat e dhëmbëve, pra që përmbanin plastik. E kur mendova pastaj se sa plastik kemi ne në shtëpinë tonë, aty u terrorizova, nuk e di, ka vend për kaq terror apo duhet ta marrim më shtruar? Atëre, plastika tani është një realitet, është kudo. Edhe te kjo dhoma që jemi bashk, edhe te gota ujë që kemi, edhe po të kisha një filtr, ta filtronim, do shikoj që do kishte mikroplastik. Që do të thotë është plastika e madhe, ndoshta e zbërthyer në grimca më të vogla. Pse i themi këtë që tashmë është realitet? Sepse duhet kemi parasysh pak zhvillimin teknologjik, edhe diku në vitet 70, plastika edhe më herët, po themi në këtë moment industrializimit të fuqishëm, që korespondon me zhvillimin industrial të botës, plastika u shtua shumë dhe ishte një risi. Njerëzit zgjidhën një problem të madh, se mbanin ujin me bucelat e drurit ose të rënda e kështu me radhë, dhe erdhi një material i lehtë. Kështu që ky zgjidhi shumë probleme. E ne për shembull sot kur shkojmë në një piknik me familjen, mund të paketojmë kollaj me qese plastike, me pjata një përdorimshe, e gjitha këto me radhë. Kështu që si thua, gjithë ky zhvillim e pati një benefit ose një përfitim për njerëzimin. Por si të gjitha gjërat, me kalimin e kohës, përfundojnë plastika në këtë rast në mjedis, dhe pastaj në efektin e faktorëve klimatik, ajo fillon edhe zbërthehet, coptohet, derisa mbrin ke këto grimcat e vogla, që ne i quajmë mikroplastika. Këto shkojnë diku tek 5 mm, pra më e madhja, dhe pastaj dhe më të vogla akoma që janë në përmasat e një virusi. Dhe ti po ta mendosh këtë, atëherë ajo është një grimc që lehtësisht mund të futet në trupin tonë, mund të futet në gjitha qelizat tona. Kështu që ne po bashkëjetojmë me plastikën. A ka vend për alarm? Tani, patjetër që ka studime të shumta, edhe kjo puna e studimeve ka nisur, nëse më lejoni, një histori shumë të vogël. Patjetër, po. Në vitet 2018, flasim bumi ose shokimi, sepse thjesht një shkencëtar në ato përqaset e shkencëtarëve që rinë mendohen dhe her pas here kanë dëshirë të lumtojnë, pra nisën nga kureshtja, pa që kishte mikroplastik në feçet e njerëzit. Dhe aty u alarmua, se tha, pas kemi në trup, atëherë ndërmori me gjithë kolegët e vet një studim më të gjerë, edhe i gjeti edhe në peshq, pra kudo. Kështu që erdhi alarmi, e pas kemi jo vetëm në mjedis, por e pas kemi brenda. Ndaj shkenca në këtë moment vjen në ndihmë për të kuptuar që sa e rrezikshme është kjo, deri ku ne mund të bashkëjetojmë me të dhe çfarë mund të bëjmë. Sepse këto punët e zhvillimit kanë atë koston me vete, edhe ne nuk do shpëtojmë dot nga sfida teknologjisë ose e zhvillimit. Pra do ta kemi këtë gjë sepse na nevojitet. Ama fakti që jemi qenia më e zgjuar në kuptimin
e zhvillimit evolutiv, kemi trurin i cili na ndihmon jo vetëm të kuptojmë, po dhe të përmirësojmë. Pra, ne gabojmë, sepse i prodhojmë gjitha këto dhe nuk i mendojmë. Dhe këtu ka një kuriozitet shumë të bukur shkencor që truri ynë në fakt është i formësuar ose i formatuar për të zgjidhur problemet imediate dhe për të menduar për shpejt. Pra për të zgjidhur mbijetesën. Kjo është ekua biologjike. Pastaj sigurisht që kjo zgjuarësia që kemi në raport me të tjerë na ndihmon që ti kuptojmë dhe të bëjmë dhe masa përmirësuese. Kështu që për ta përmbledhur ne nga plastika nuk do shpëtojmë, por do të gjejmë rrugët që të bashkëjetojmë dhe ta bëjmë sa më pak të rrezikshme. Kështu që në këtë kuptim unë them që nuk ka vend për panik, por ka vend për shumë ndërgjegjësim. Sepse është ai momenti kur ne duhet të kuptojmë që veprimet tona nuk janë kaq të pavarura, edhe që ne mund të bëjmë ç'të duam në këtë planetin ton, edhe asgjë s'na kthehet mbrapsht. Pra për të kthyer prapë si punon truri, ne themi, okay, ne po e përdorim këtë, po kjo nuk më prek mua. Pra unë jam okay, se po zgjidh, kam komoditet. Te ai peshku na prek shumë, që na vjen prapë në tavolinë. Po nuk e mendojmë, se njerëzit e zakonshëm ndoshta nuk e dinë që këto gjallësat janë në zinxhir. Kështu që ne ushqehemi me peshk për shumë, peshku ka ngrënë një gjë tjetër, ndoshta ka ngrënë një bimë, një gjë, çon si ka. Dhe kjo gjë akumulohet. Pra nëse ke një qenie te peshku, po themi, e ke në një sasi X, kur vjen ke mua është shumë fishuar. Kështu që pastaj bëhet alarm. Por patjetër zgjidhje ka, nuk është që domethënë bota tani ose shkenca tani është te momenti që e ka kuptuar që e kemi kudo dhe duam të shohim çfarë efektesh ka. Se kjo është shumë e rëndësishme. Pra, a na bën dëm, është inerte, pra e kemi po s'na bën gjë, na bën, deri ku na interferon edhe çfarë mund të bëjmë. Për ta vazhduar logjikën e dokumentarit, se ajo që më alarmoi mua është që nuk është se ishte një zbulim i papritur, por fakti që në momentin që ul ekspozimin ndaj plastikës, solli sa rezultate shumë të mira, çiftet po nisnin të ngelnin shtatzan në këtë rast. Dhe u kuptua pak a shumë edhe nëpërmjet analizave të rregullta etj, edhe se çfarë po ndodhte. Dhe kur ti shikon ca rezultate aty, atëre thua po, që nga dhe një formë tjetër e të jetuarit. Tani organizmat tanë, plas gjithë botës së gjallë, po edhe njeriu, jemi shumë reziliente ose shumë të qëndrueshme. Pra, në gjithë të rrugën e gjatë evolutive, ne kemi mësuar të mbijetojmë, kështu që nuk jemi kaq delikat. E thënë kjo, se duhet marrë me shumë kujdes, do të thotë që ne kemi mekanizma të brendshëm, që her pas here mundohemi ta kontrollojmë këtë, të themi, ekuilibrin e trupit tonë dhe t'ja dalim. Por kjo është një lloj ekuilibri që prishet sa herë që faktorët që i kemi kundër vetes janë më të mëdhenj ose janë më të shumtë se sa ata që na ndihmojnë për të ruajtur këtë ekuilibrin. Ndaj, nëse ne ulim, me që ti referohem shembullit që sollët, pra nëse ne ulim ekspozimin dhe në atë rast ka qenë thjesht 3 muaj, 90 ditë, tregon që po, ne mund ta ulim ose ta minimalizojmë fare efektin e plastikës, mikroplastikës ose nanoplastikës, nëse jemi shumë të kujdesshëm në zgjedhjet që bëjmë. Kjo është e rëndësishme për të kuptuar. A e bëjmë dot realisht, se kjo është pyetja. Për shembull mendova, po shikoja komplet sendet që kisha në shtëpi dhe duke nisur që nga uji. Pra, ne detyrohemi ta blejmë ujin i cili është në shishe plastike. E vërtet, por këtu është një tjetër, mendoj unë, një fushë ku duhet investuar nga të gjithë ne, shkenca, mësuesit, media, kushdo që ka zë, për të bërë çik një luftë me atë komfortin e tepruar që kemi. Sepse jemi të prirur tani, mos ta themi që jo, domethënë njeriu e do komfortin edhe sa më shumë ta ketë, aq më shumë e kërkon. Por në disa raste, po ta ulësh pak, nuk do të thotë që ti do jetosh në diskomfort. Prap në komfort mund të jesh, por më i kujdesshëm. Dhe nëse e mendon këtë gjë, këtë veprim që do bësh me një benefit për organizmin tënd, mendoj që mund ta bëjmë. Për shembull,
çfarë mund t'i bëjmë ujit? Se ujin do ta pim, do ta blejmë, mund të mos e blejmë me shishe, mund të vëmë një filtr. Në kuzhinat tona. Po na garanton 100%? Po ka filtra të cilët e mbajnë, po themi, mikroplastikën, ndoshta edhe nanoplastikën, teknologjitë e reja edhe po e bëjnë, ose tek e fundit e minimalizojnë, pra nuk është njësoj si nga një shishe. Por për të mos i trembur dhe ata apo dhe veten tonë që her pas here e përdorim shishën, duhet të kemi këtë gjë parasysh që nëse shisha mbahet në kushte të mira, që do të thotë në magazina të errta, pa rrezatim dielli apo drite që ta ndihmojnë ose temperatura ekstreme që e ndihmojnë procesin e zbërthimit të plastikës, mund të garantojmë një cilësi, si thua, më të mirë uji edhe në shishet plastike. Pra, ndonjëherë mbase nuk e kemi mundësinë që t'i eliminojmë fare. Ose nga ana tjetër duhet bërë gjithmonë kjo balanca. Çfarë do ishte alternativa? Do ishte një shishe qelçi. Dhe nëpër të gjitha lokalet, restorantet tashmë e kemi, po ti nuk mund ta marrësh me vete një shishe qelçi, ose s'do mjafton 1 litër. Që është edhe më e kushtueshme. Është më e kushtueshme, është më e rëndë. Se kjo ka qenë dhe ideja që u zbulua ose u përdor plastika për të lehtësuar. Ndaj një mënyrë është me filtr. Në mënyrë tjetër është të mos veshim për shumë rroba sintetike, të cilat dhe kjo është një informacion në fakt që unë nuk është se e dija plotësisht, por praktikisht rrobat që ne veshim kanë shumë rëndësi. Dhe a diku e kuptojnë edhe për anvisat. Kur neve lajmë rrobat, i nderim dhe pastaj duam t'i hekurosim, mbasi kemi përfunduar hekurin, nëse do pastronin dyshemen, do shikoni që ka një push. Duket plur, edhe anvisat shqetësohen, në fakt është fibra nga teshat të kuputura tashmë, që këto të gjitha qarkullojnë kudo në ajër, mbi tavolinë. Çfarë materialesh të rrobave pyes këtu kanë më pak mikroplastik? Atëherë, veshjet e pambukut janë ato më të pëlqyera. Sepse sido që të jetë, fija e pambukut është edhe e zbërthyeshme, që përdoren një term në shkencë. Ndërkohë tani teknologjia, kërkuesit kanë arritur që të sintetizojnë edhe plastika që i quajnë të degradueshme ose biodegradueshme. Megjithatë edhe këtu duhet shumë kujdes, sepse e biodegradueshme fjalë për fjalë do të thotë një gjë që shpërbëhet në natyrë dhe rikthehet në komponentët bazë të jetës. Por disa plastika ose plastika, të cilat quhen të degradueshme, mund të mos jenë deri në fund të tilla, ose të duan temperatura, kushte të caktuara për të arritur në zbërthim të plotë. Kështu që edhe kjo është për tu parë me kujdes. Ka plus minuset e veta. Ka plus minuset e veta, çdo zgjedhje. Kështu që të tentojmë te rrobave të pambukut, të cilat nuk e kanë përfitimin vetëm në anën e mikroplastikës apo plastikës, por e kanë edhe në higjienën e trupit, patjetër të mbajnë më freskët. Tani që edhe ndryshimet klimatike janë shumë të dukshme, temperaturat janë rritur, një veshje pambuku është gjithmonë më e lehtë dhe më higjienike. Mund ta lash në temperatura, domethënë që disinfektohet. Kurse veshjet sintetike, si thua, nuk janë kaq higjienike. Dhe ne tashmë edhe i kemi hequr nga përdorimi. Diku i kemi hequr nga përdorimi. Kanë qenë disa vite, diku rrotull 90-s, që mendoj që kemi patur më shumë të tilla se edhe fuqia ekonomike dhe çdo gjë ishte më ulët. Kështu që njerëzit kanë filluar që të tentojnë drejt rrobave ose lino, pambuk, të cilat janë materiale janë gjithmonë më të sigurta. Dhe mbi gjitha janë materiale natyrore, se kjo është ideja. Pastaj në për shtëpitë tona, kur mobilojmë, kur arredojmë, mirë është të përdorim drurin apo metalin. Gjithmonë brenda mundësive, po mund t'i gjesh të gjitha kategoritë. Cilat janë metalet më të sigurta ose? Po nuk është se metalet do të më të sigurta për inerte thua, për shëndet. Për shëndetin. Po këto që përdoren në përgjithësi hekurit dhe këto nuk është se na bëjnë ndonjë dëm. Sigurisht pastaj kur i përdorim në mjeksi, se metalet edhe i përdorim në mjeksi për të zëvendësuar pjesë të trupit që na dëmtojnë, për shembull kockat, në ato raste janë materiale inerte që nuk hyn në bashkëveprim me trupin tonë. Është tjetër diskutim. Kështu që kjo është ideja e... Çfarë mund të bëjmë tjetër? Për shembull, po shikoja këtë pjesën e qeseve që përdorim.
Edhe kur e mendon që të gjitha do shkojnë aty në ndotjen e zonës, ku derdhet ishmi, po themi. Gjithë mbetjet tona atje shkojnë. Biles nëse kanë të gjithë parasysh në momenti që ishin këto përmbytjet, mund ta keni parë fare mirë se çfarë nxorën lumejnë mbi sipërfaqe, ti nuk e mendoje që mund të ishin ashtu. Edhe të vazhdosh të mendosh që ato të gjithë do shkojnë në det, edhe sasia e plastikës është e madhe, edhe për llogaritur dhe në botë normalisht. Kështu që them që nuk ka mbetur ndonjë cep, që nuk e ka. Që nuk e ka. Kështu që edhe dëmet pastaj që vijnë në mënyrë të padukshme në ekosisteme ose në këto mjediset natyrore, siç i quajnë ndryshe, janë janë prezente, tjetër punë që ne nuk i shohim. Dhe na duket sikur nuk ka ndikim. Kështu që në këtë drejtim janë edhe ato studimet tona që bëjmë, që jemi përpjekur për të parë që a është e pranishme njëherë në Shqipëri, sepse nuk e kishim këtë informacionin. Si është situata në Shqipëri? Atëre, kam dëshirë ta nis me një histori shumë të bukur dhe prekse, që mua personalisht më ka frymëzuar për të parë me një sy tjetër, jo se nuk e dinim këtë, të themi, problematik nga ana shkencore. Rreth viteve 2017-18, si antare e kësaj shoqatës së biologjisë eksperimentale italiane, që unë prej shumë vitesh jam pjesë e tyre, ishim në një kongres dhe në një nga ditët e kongresit kishim një vizitë relaksuese në një qytet në Sicili që quhet Milazzo. Është qytet bregdetar. Dhe na çuan në një muze që ishte shumë i ndryshëm nga gjithë muzeet që unë kam parë. Muzeu, ajo sallë veçanërisht, ishte një balenë, skeleti një balene, kashaloti, e cila ishte ekspozuar në qendër të sallës. Nga mbrapa ishte realizuar një perde me qese plastike, pra me mbeturina plastike. Sigurisht çdo gjë kishte një simbol, pra nuk ishte rastësore, dhe në zonën e barkut të balenës, pra ku korespondonte, ishte një kovë e madhe plastike. Dhe djali që na i rrëfente ishte një biolog, i cili për pasion, bashkë me një shokun e tij, bënte zhytje. Dhe atë ditë panë në breg të detit një kashalot që kishte dalë, ishte si i traumatizuar. Ai ishte kapur nga një rjet gabimisht, edhe pastaja ishte duke ngordhur në breg të detit. Dhe djali tregonte që çka i bëri përshtypje ishte syri i balenës, i cili ishte një sy tamam si një njeriu që po vuan dhe do t'japi një mesazh. Për të kuptuar që nga çfarë, si për thënë që nga çfarë po më ndodh, ju duhet ta kuptoni. Dhe këta aty ju erdhi një thirrje e brendshme për të arritur ta tregonin këtë histori. Dhe në këtë moment vendosën që të nxirrnin të tërë skeletin e balenës dhe me një punë shumë të mundimshme 2 vjet e disa, me asnjë financim, vetëm me pasion, e arritën ta bënin te ky muzeu që ju tregova. Dhe në ndërkohë, shoku që e ndihmoi i vdiq për një arsye aksidentale, dhe balena mori emrin e shokut dhe quhet Sisi, dhe muzeu quhet Muma. Pra ku shkon në Sicili, do ju ftoja ta shikoni, sepse mënyra si e kanë realizuar në 3 salla ku improvizojnë ferin e Dantes, pra salla e parë të shfaqet skeleti, ti kupton këtë histori, të fillon të shkakton një keqardhje, një histori e veçantë, dhe pastaj zbret për në sallën tjetër. Zbritja në sallën tjetër imiton zbritjen në fundin e detit, dhe ti zbret dhe shikon sa pisë është fundi i detit. Pra ne notojmë, na duket i pastër, në fakt fundi ishte i mbushur me plastika, qese, vazo, legena, çfarë do lloj gjëje që ne hedhim. Dhe aty ti karikoheshe shumë emocionalisht. Dhe për mua këtu ishte fitoria e atij muzeu. Që edhe unë që isha një kërkuese dhe e dija problemin, sërish arrita të futesha në një gjendje. Dhe pastaj ti del, pra mbasi e karikuar dhe thua, çfarë bëjmë? Del në sallën fundore, që vjen një muzikë më e lehtë e gjitha këto, dhe është salla ku ti lë mbresat e tua dhe ke dal nga ai muze me një frymëzim
që ti do të bësh diçka më mirë. Dhe këtë e pësonin të gjithë. Kjo ishte ajo që mua më shokoi. Pra çdo njeri që dilte prej andej, ishte të njëjtin emocion. I tronditur, pra. I tronditur, por edhe me një forcë në fund që po, ne mund të bëjmë diçka se pas ka ardhur aty ku nuk mban. Kështu që e shumë e frymëzuar nga kjo, tham, le të shohim çfarë po ndodh ke ne. Dhe me grupin tim të kolegëve ndërtuam një projekt për një lagunë në Shqipëri që është kjo e Kun e Vajinit. Pse ajo lagunë? Sepse është shumë e pasur në biodiversitet. Ka shumë shpend që folezojnë atje, shpend pelikani kaçurele, gjithë këto. Dhe menduam që është një zonë me rëndësi të madhe, për më tepër që është dhe në përgjithë të konventat e mbrojtjes mjedisit, pra një zonë e rëndësisë veçante të gjitha me radhë. Dhe shkuam. Dhe ajo çfarë gjetëm, për të rënë fare shkurt, është që në të gjitha gaforët që ne morëm, dhe janë këto gaforet blu që njerëzit edhe i përdorin në gatim, në për restorante, të gjitha pa përjashtim kishin plastik brenda, mikroplastik brenda. Dhe pastaj kur analizuam çfarë përmbajtje kishte kjo mikroplastik, kryesisht ishte ftalate që vijnë nga shishet e plastikës, apo edhe nga shiringat, domethënë produktet mjekësore që ne përdorim, shiringa, paketat e ilaçeve e këto me radhë, dhe nejlon që vinte nga rrjetat e peshkatarëve. Sepse kjo gaforja që unë përmend, që është gaforja blu, është shumë agresive, në fakt është një lloj alien, nuk rritej këtu ke ne, ka ardhur, por tani ka gjetur terrenin dhe sundon aty dhe ka masha shumë të fuqishme. Kështu që ajo kur ka bie në rrjetat e peshkatarëve, me ato mashat i copton. Ato coprat me kalimin e kohës kthehen në mikroplastika dhe pse zgjodhët gaforen dhe jo një lloj peshku, po themi? Po, të dyja ishin mundësit dhe të dyja i kemi bërë, po gaforja sepse kjo lloj gafore jeton në fundin e detit, e liçenit, ta jep më lagunës në këtë rast. Pamjen, pra. Dhe duke qenë që është në fund, ajo ushqehet me çdo gjë që ka fundi. Dhe zakonisht plastikat, mikroplastikat qëndrojnë dhe tek fundi i detit, pra kjo ajo pjesa e baltës. Kështu që ne pastaj i kemi parë në gjitha nivelet, pra sa kishte plastik uji, sa kishte gaforja vetë në trup dhe sa kishte sedimenti. Sa zgjati studimi që ishit në terren? E kemi patur 2 vite si studim. Në terren kemi dalë disa herë, sepse nuk, domethënë mjafton të marrësh gaforet edhe këto kampionet. Dhe i fut në laborator për analizë. Dhe pastaj i studion në laborator. Sigurisht na ka ndihmuar një ekip më i gjerë, sepse për t'i përcaktuar ato do një teknikë më të sofistikuar me mikroskopi të veçantë. Kështu që kemi bashkëpunuar me kolegë nga Universiteti i Gjeologjisë, Fakulteti i Gjeologjisë, dhe shumë ekspertë të tjerë dhe me kolegët që kemi edhe në universitete të tjera jashtë. Por ky ishte përfundimi dhe sigurisht që ky ishte një përfundim shumë në thonjza, po e them, të i mirë për projektin, sepse po dëshpërues për jetën tonë. Patjetër që dëshpërues. Dhe më vonë pastaj kemi bërë edhe në laguna të tjera, në Lumej, dhe kemi parë edhe në Peshë. Ku keni shkuar tjetër? Më vonë u përsërit e njëjta gjë në Karavasta, që është një lagunë tjetër e dytë e madhe në Shqipëri. Por për gjatë punës time kërkimore, që mbështetet më së shumti në studimin e stresit mbi organizmat, për ta përmbledhur, kam parë edhe në Peshë, kam punuar shumë me peshë edhe me amfib. Janë bretkocat përgjithsisht. Pra të gjithë këto kategoritë janë që ne i përdorim në kulinari, në kuzhinë. Dhe i kemi gjetur patjetër të pranishme. Tani këto plastikat, mikroplastikat kanë dhe një si thua, një element tjetër që ja ushton rrezikun. Se mbase në vetvete mikroplastika një pjesë mund të jetë edhe inerte, në sensin hyn edhe del nga organizmi, siç hyn edhe del përmes ushqimit, aparatit tretës. Por një pjesë e saj shërben si një lloj filmi për baktere ose për metale të rënda, për ndotës të ndryshëm. Që i shumon? Atëherë bakteret kërkojnë një suport. Pra një lloj shtrese suporti, ankore. Edhe rinë mbi të formojnë shtresa, dhe kur bakteret formojnë të lloj shtresash, janë shumë të vështirë për të luftuar. Dhe kur i gjenë në organizëm, pra mbi mikroplastikën bash vendosen ose mbi vendosen edhe baktere, mund të mbi vendosen edhe ndotës të tjerë, pesticide të ndryshëm.
Kështu që kjo e rrit efektin toksik mbi trupin ton. Mbi trupin ton. Në ndërkohë, ka disa konventa të cilat parashikojnë, si të thuash, një sasi ose një lloj përqendrimi të këtyre substancave që nuk janë natyrore, të cilat kur gjenden nën atë përqendrim, ndoshta nuk janë të rrezikshme për organizmin, sepse që ti kemi zero fare, e kemi humbur këtë luksin. Ama ka një gjë këtu për tu theksuar që nëse ti në një kërkim tënd në ujë apo në kafsh apo kudo, mund të gjesh praninë po marr plastikën, mikroplastikën në nivele të tilla që mund të konsiderohen jo të rrezikshme, duhet kesh parasysh që në trup nuk ke vetëm mikroplastik, mund kesh edhe ndotës të tjerë, dhe kur bëhen të gjithë së bashku, një lloj konglomerati, një lloj miksi, atëherë e kalojmë këtë kufirin. Kështu që kjo na çon pastaj në një situatë që na prishet ai ekuilibri që unë thash në fillim i brendshëm, dhe ne kalojmë në gjendje jo normale apo smundje. Dhe këtu fillon problemi. Që në rastin tuaj që treguat për historinë që e kërkimit me atë çiftin, fati tyre ka qenë që ndoshta ekspozimi s'ka qenë aq i madh sa të mos jetë i pakthyeshëm. Pra fakti që ndoqën një periudhë të caktuar detox, më thonjë sa, ata ja ridolën, që të kishin një aktivitet normal, tregon që ende ishim në ato forcat e organizmit, pra nuk ishim poshtë totalisht. Kështu që ky është një moment për cilin ne mund të kujdesemi, dhe kur të flasim për detox, në fakt nuk duhet të presim ndonjë formulë magjike, nuk ka një gjë që e pim apo e ham të ne na pastroj. Ajo që mund të bëjmë është të kujdesemi për sistemin ton mbrojtës, sepse ai është ajo roja e brendshme. Si ta bëjmë? Që të kuptojmë si ta bëjmë, do them shumë pak çfarë ndodh brenda kur nuk shkon çdo gjë në rregull. Mund ta imagjinoni një qelizë të trupit si një dhomë ku ndeshen dy luftëtar, po themi. Njëri agresori dhe tjetri mbrojtësi. Varet kush fiton. Agresori në këtë rast janë çdo gjë që nuk është e jona, pra nuk është e organizmit. Organizmi ynë ka mësuar ta njohë atë që nuk është e vetja. Kështu që sapo që takon një gjë që nuk është e vetja, fillon ngre sistemin mbrojtës, qelizat tona imunitare që ta luftojnë. Dhe për sa kohë që sasia e këtyre agresorëve nuk e kalon atë të luftëtarëve, ne ja dalim të jemi në ekuilibër, po pastaj kur kjo situatë kalon në të kundërt, qeliza pastaj merr ca sinjale që e çon në një, ne e quajmë vdekje programuar qelizore. Pra, bën një lloj harakiri, sepse e kupton që nuk ka vidalje. Kështu që nuk duhet të shkohet te kjo gjëja. Edhe çfarë mund të bëjmë për ta kujdesur, që ta forcojmë sistemin ton imun, është të zgjedhim me kujdes ato që me të cilat ne ushqehemi, pra ushqimet. Tani është bërë dhe pak modë dhe themi ushqime antioksidante. Kush janë ushqimet antioksidante? Të gjitha ato që kanë ngjyrë, për shembull boronica, portokalli, vitamina C, po dhe me pak kujdes këto se dhe kjo luleshtrydhja është bërë shumë probleme, thënë drejtën. Është bërë problem nga mënyra si rritet të përdorura, po. Po, sepse ne edhe ky është problemi tjetër, i sigurisë ushqimore, po edhe i mos ndërgjegjësimi ndoshta të fermerëve, të cilët duhen instruktuar që kur ti përdorin ato pesticidet kanë një dozë të caktuar, një kohë të caktuar, kur e vjelin produktin nuk duhet ta nxjerrin me njëherë në treg, që të kalojë ajo faza e largimit të efektit të pesticidit e gjitha këto me radhë, po këto janë, si thua, shkollë më vete, edhe agronomët, kush mund t'ja u shpjegojnë dhe mund t'ja u japin me, si thua, me receta, në mënyrë që ata të mos e hedhin me idenë sa më shumë ti hedh, aq më mirë. Se nuk është më mirë. Kështu që për ta kuptuar njerëzit është shumë e rëndësishme ajo që quhet sensi masës. Pra, çdo gjë që e kalon kufirin, kthehet në e dëmshme. Pra mund të mos jetë e dëmshme, por sasia, kalimi një sasie të caktuar e bën të dëmshme. Që përveç ushqimeve antioksidante, me antioksidant në këtë rast, çfarë mund të bëjmë tjetër për ta fuqizuar sistemin ton imunitar? Para ne nuk duhet të ham ushqimet procesuara. Kjo është shumë e rëndësishme. Tani industria e
produkteve ushqimore ka luajtur gjithmonë me një shije që ne kemi, edhe e sofistikon ato formulën e vet që të na vitë kjo shija jone natyrshme. Kështu që padyshim që ato të pëlqejnë, kanë aroma, shije, gjitha sepse luhet me këtë gjë. Por ushqimet e gatuara në shtëpi në mënyrë të shëndetshme, mundësisht të zjera në avull, pra jo të skuqura, jo të pjekura në zgar, sepse në zgar, domethënë temperaturat larta, yndyra apo gjëra transferohen në produkte që nuk janë të shëndetshme. Gjitha këto bëjnë që të mbrohesh maksimalisht, nuk po themi që je zero, je i garantuar, por amati ul rrezikun. Dhe çka po flisnim që parë ishte që ky ekuilibri i brisht brenda nesh prishet për çështje mase. Ndaj nëse ti e ruan këtë masën, ndjes, atëherë ti mund t'ja dalësh. Pra mund t'ja dalësh. Kjo është ideja. E ndërkohë pas Karavastas vazhdua diku tjetër për të studiuar. Dhe çfarë bët me këto të dhëna, se a shkuan këto të dhëna thjesht drejt shkencës, drejt shkencëtarëve, a pati institucione të interesuara në Shqipëri? Se një nga problemet që shoh unë është që mund të bëhen studime pafund, po çështja është në veshin e kujt shkojnë. Atëherë në përfundim të atyre studimeve, që ka vlerë gjithmonë për gjitha studimet, është që ne publikuam. Dhe publikimet janë artikuj shkencor, kuptohet, që i merr një masë gjërë kërkuesish, po jo vetëm, njerëzish të interesuar të lexuar, si dhe ju pat, për shembull, produksionin e Netflixit, pra gjëra të tilla. Por nga ana tjetër, duke qenë që unë jam edhe pedagoge njëkohësisht, dhe zhvilloj lëndë që kanë të bëjnë me mjedisin dhe shëndetin e njerëzit, i divulgoj me studentët dhe kemi krijuar gjithashtu edhe një faqe, po themi, që unë e kam quajtur fiziologët ose grupi fiziologëve, sepse vetë jam fiziologe dhe mundohem të mbaj aty të gjithë të interesuar mbas fiziologjisë, studentët ndër vite, pra si është emri domeni? APNET. Se e kemi bërë dhe në anglisht me idenë që të bashkohen edhe të tjerë, pra është pak Albanian Physiologist Network, pra një rjetëzim. Jo, thjesht APNET, është në Facebook. Në Facebook, po. Edhe, pra është një lloj rjetëzimi i studiuesve dhe jo studiuesve, pra dhe njerëzve të apasionuar, sigurisht në një fushë të tillë, ku ne i divulgojmë këto ide të artikujve shkencorë. Domethënë unë kam edhe këtë pasionin që një ide shumë shkencore, nuk u thjeshtua, dhe po nuk vajti te gjithkush, në fakt s'ka bërë asgjë. Sepse mbetet tek ai domeni njerëzve që merren me shkencën brenda mureve të konferencave dhe nuk do ishte normal. E drejt, po. Kështu që këto janë të thëna. Tani nga ana e institucioneve nuk është se ka pasur ndonjë interes për studimet, po kjo vlen edhe për ne që duhet t'ja u themi më me forcë atyre. Sigurisht për studime në përgjithësi të bëra, patjetër që ne e çojmë zërin për institucione dhe një nga rastet nuk ka lidhje me mikroplastikën, po është rasti famshëm i Vjosës, si lumi vetëm i egër, ku kolegët e departamentit ku unë jam, po edhe të tjerë kanë punuar fort dhe patjetër që kanë dhënë edhe zgjidhje qeverisë apo ndoshta dhe alarme apo dhe sfida që ku po shkohet, edhe si është gjendja dhe çfarë mund të ndodhi në parashikime, sepse ky është dhe misioni i shkencëtarëve. Pra duke qenë që kuptojnë detajet, të mund të ndërtojnë edhe praktika për themi për përmirësime apo dhe projektime afatgjata. Pra ku mund të shkojmë mbas kaq vitesh, nëse gjërat rrjedhin në këtë formë. Kështu që, domethënë është gjithmonë kjo vëmendje, por nuk është sa duhet e bërë. Prandaj unë edhe të falenderova në fillim të emisionit, sepse kapja e temave të tilla që ngjajnë pak si larg realitetit, se duket sikur janë të shkencëtarëve, në fakt na prekin sepse është jeta jone e përditshme. Tamam, jeta jone e përditshme. Po. Kështu që ndërkohë kemi edhe një iniciativë tjetër që unë e pëlqej, kam për zemër. Kjo në fakt nuk ka lindur për si thua për mikroplastikën, por ka lindur për ta çuar shkencën në të gjitha nivelet, sepse mendojmë që ashtu edhe përthithet, pra në formë sa më të natyrshme,
Kështu që kemi krijuar atë që e quajmë një lloj, në thonjë sa korridori apo lidhje midis shkollave, sistemit parauniversitar dhe universitetit, ku i ftojmë të bëjnë një ditë si shkencëtar, pra vinë në laborator dhe ne ju tregojmë gjëra nga më të ndryshmet, sipas interesave të tyre apo punëve që ne bëjmë vetë. Dhe në të njëjtën kohë kemi filluar të bëjmë edhe një lloj aplikimi që quhet BioArt, unë e kam pakzuar kështu vetë, ku me këto fotografit mikroskopike apo dhe jo vetëm dhe në natyrë i kthejmë në formë artistike, sepse gjithmonë kam menduar që arti është një rrugë më e shpejtë e njerëzit se sa shkenca. Kështu që po t'i bëjmë të dyja, ndoshta është diçka më e prekshme. Del më fantastike sepse ke një bazë të dhënash të faktuara, të cilat ti transmeton nëpërmjet estetikës së artit edhe të prekjes së ndjesive. Dhe kemi kuptuar që kanë një lloj efekti. Sigurisht kemi nevojë për hapjen e këtij rjeti, pra që të mundemi ta çojmë kudo në mënyrë që njerëzit e thjeshtë të jenë më pranë. Po nga ana tjetër ju jepni dhe modelin të rinjve për të zgjidhur ndoshta edhe profesionet edhe devocionet e tyre, sepse bëhet shumë e prekshme. Çfarë mendon se mund të bëhet, po themi, duke nisur nga Kunevain apo Karavastaja që ju përmendët, institucionet çfarë mund të kenë në dorë të bëjnë, po themi, supozojmë mund të ketë masa të tilla që të ndalohet hedhja rrjetave të peshkatarëve, po themi. Patjetër që entet e ndryshme shtetërore ose jo, po edhe kompanitë private, të gjithë duhet të kenë në fakt një lloj metodologjie të mirë përcaktuar, rregulla për të gjitha produktet që ata nxjerrin dhe ku duhet i hedhin. Sepse në fakt ky menaxhimi i mbetjeve te ne është problem, është realitet dhe problem njëkohësisht. Kështu që nuk është se i kemi ndarje në burim apo të mbledhura veç plastikën, pra nuk i ndajmë e gjitha këto më radh, kështu që ka nevojë për shumë punë këtu. Dhe patjetër që ti nëse fillon edhe vendos sistem gjobash, pra një lloj ndëshkimi, në mënyrë që njerëzit të fillojnë të edukohen, sepse jam dakord që duke i treguar këto anët që efektit në shëndet ti edukon, por nga ndonjëherë duhet edhe masa. Ka nevojë dhe për një lloj penalizimi, me thënë drejtën, sepse patjetër që po, sepse për shembull neve ku diun rinovojmë shtëpitë për shembull, edhe hedhim pajisjet e gjërat e vjetra që kemi, ose mobilet e dhe vjetra. kemi shumë të thjeshtë të marrim, hajde i hedhim në lum se i merr lumi. Po ku i çon? Asnjëri s'bën një pyetje më shumë. Valbona, bëm një shkrim për ishmin dhe kemi ndjekur me shumë kujdes edhe nëpërmjet podcasteve, dhe një nga fotot që më la përshtypje më të madhe në raport me ndotjen që pam, ishte një koltuk. I plot. Në shtratin në bregun e lumit. Ty i pa lëvizur, duke që e kishte marrë rrjedha, ndoshta ka zbritur më poshtë, po thjesht ka ngecur aty. Po se nuk mendojmë te efekti. Nuk mendon është një gjë. Gjëja tjetër është që ndoshta nuk e kemi një vend të caktuar ku t'i çojmë. Ku do t'i hedhim, po. Ose nuk na thot njëri që mos e lër aty. Pra nuk kemi këto kufizimet. Gjë që duhet të ekzistojnë. Është njësoj si tani kur shikoni që ndërtohen pallatet e reja, janë të instruktuar që i mbledhin nëpër thas, ato thasët pastaj i çojnë diku. Kështu që edhe njerëzit vet nuk mund të hedhin çdo gjë tek koshi i plerave. Po. Ku diun, një bateri ore për shembull, ose një bateri e zakonshme që ne përdorim nëpër aparate fotografie apo kudo, ti nuk mund ta hedhësh në natyrë. Po. Pra, njerëzit duhet i dinë këto gjëra, ose duhet ketë kufizime për këto gjëra. Dhe nga këto të vogla të fillon. Ose inkurajimi këtyre trastave prej beze, që fillojnë është bërë pak modë dhe është edhe vizualisht e bukur. Mund të shprehësh artin mbi to dhe ti mund t'i kthesh në trasta pazari ose çanta pazari. Pra edhe këto janë mënyra që të zëvendësojnë, po themi, përdorimin e qeseve plastike. Është shumë e vërtetë ajo që thua për vendin. Ne ishim në Kodër Kamës dhe disa familje aty kishin filluar t'i menaxhonin më mirë mbetjet e tyre, sepse bashkia kishte filluar të vendoste kosha. Koshat ishin shpërndar pavarësisht se ata ankoheshin dhe thoshin që duhet ketë edhe më shumë kosha, po
në pikpamje praktike duhet me qenë një kosh aty që ti si familje të ndërgjegjësohesh dhe të thuash unë koshin e kam aty, s'kam pse ta hedh te bregu i lumit. Pikërisht. Por në momentin që ti nuk e koshin, ku do ta hedhësh të mbetje? Ti do ta heqësh dhe janë ti dhe ca element shumë praktik që ne ndonjëherë themi po ç'është ky lloj edukimi, po këto familje kishin filluar hidhnin. Nga ana tjetër po tregonin edhe se sa shpesh zbrazeshin koshat për të pritur mbetjet e të nesërmes, po themi. Se dhe ai procesi si institucionet i marrin mbetjet, kujt shojnë, çfarë ndodh me to. Po edhe kjo është pjesë e gjithë procesit menaxhimit të mbetjeve, që është një vëmendje e madhe për shumë shoqata të mjedisit në Shqipëri, po edhe të institucioneve ligjbërëse dhe ligjzbatuese patjetër. Por që sigurisht nuk mund të rregullojnë të gjitha për një herë, por që patjetër do vëmendje. Nuk mund ta lësh vetëm në si thua ndërgjegjen e njerëzve, e cila është ajo që është. Po. Ose ndoshta penalitete që mund të ketë për këtë pjesën e rrugës industriale, të fabrikave, patjetër që punojnë, që kanë një formë pak edhe më agresive ndoshta në mbetjet e tyre, se ndoshta në këto raste penaliteti duhet me qenë. Patjetër që po, për shembull ne kemi pas raste në studimet tona me mbetjet farmaceutike, edhe për ato lloj si thua mbetjesh në mjedis jemi interesuar çfarë efekti kanë. Dhe unë për shembull jam çuditur ose surprizuar mund thuash që se si spitalet tona i hidhin mbetjet thjesht të bregu lumit. Si mundesh ti hedhësh aty? Sepse ka ca institucione që i marrin këto mbetjet, pra duhet i marrin ti përpunojnë përpara se sa ti shkarkojnë diku, por për këto ka një pagesë. Tani nëse ti do ti, domethënë ti anashkalosh ti procesi, ti mund ta bësh këtë veprim. Dhe buz lumeve kur ne çojmë studentët për shkakun për ekspedit, ti gjen nga shiringa, nga fletët e ilaçeve, ilaçe vet, ilaçe skaduara që i ke atje, pako të tëra, sepse ka ardhe ai afati skadencës dhe janë të hedhura, që gjitha këto shkojnë në ujë. Nga uji shkojnë tek organizmat. Dhe neve i kemi studiuar jo vetëm në natyrë, po i kemi improvizuar të njëjtat kushte dhe në laborator. Dhe çfarë kemi vënë re? Kemi vënë re që për shembull, larvat e amfive nuk rriten. Tani po ta përkthesh këtë në terma më të mëdha, çfarë do të thotë gjithë ekosistemi, do të thotë që ajo popullata atij lloji do jetë më e vogël, ose do zhduket. Po kur ke disa lloje që janë shumë të rëndësishëm. Prishet zinxhiri? Patjetër që po. Prishet zinxhiri, ai lloj zhduket. Për shembull ne kemi një bretkocë që është endemike shqiptare, do thotë jeton gjendet vetëm te ne dhe pak në Maltzi, shumë pak. Nëse neve vazhdojmë ndër të tjera dhe ta ndosim mjedisin ku ato jetojnë, ato të zhduken. Po ke zhdukur një lloj të rrallë. Kështu që ke bërë një patjetër ke bërë një dëm edhe në ekosistem, sepse bretkoca është një nga zinxhirët. Që do vazhdojmë më tej. Pra ti ke hequr një hallk të një zinxhiri dhe normalisht nuk do funksionojë më njësoj. Por njerëzit nuk e dinë, sepse edhe nuk ka ndërgjegjësim, nuk i tregon dikush që shiko se ti po e gjuan këtë bretkocën se po e merr tek lokali për ta përdorur, po kjo është ky lloji. Pra kujdes, nëse ti e merr këtë, atëherë ti duhet të dënshkohesh, sepse po shkatron një lloj është shumë të veçantë që është në zhdukje, po themi, ose duhet mbrojtur. Është një logjik, si ne themi që nuk duhet të ndërtojmë në zonat mbrojtura. Mund të keni dëgjuar protestat e ambientalistëve. Megjithëse zonat e mbrojtura tani i kanë futur një djathtë Kashkavall duke i ngrënë për shembull plazhi i Manastirit ose plazhe të tjera. Presioni i zhvillimit, i cili e tenton gjithmonë këtë gjë, dhe këtu është zgjuarësia, po themi, e institucioneve shtetërore dhe ambientalistëve që të mos e lënë këtë presionin të shkojë deri aty ku s'mban më pastaj që s'kthehet dot asnjë gjë. Është njëjta gjë me atë ekuilibrin e brish brenda nesh, e ka dhe ekosistem, pra e ka dhe natyra atë ekuilibër. Dhe natyra në fakt ne na bën të paguajmë për të gjitha mosvëmendjet që kemi ndaj saj. Pra ne çdo gjë që bëjmë, po të shikoni, natyra na i kthen mbrapsht. Pra nëse hedhim plastikat, na i ka sjell në pjatë në formë mikroplastike, nanoplastike. Nëse presim pyet, do jenë efektet që janë të rrshitjeve, erozionin dhe pastaj themi pse iku shtëpia e gjitha raposht, apo pse u shem kjo dhe iku, sepse si
Ajo pema aty me ato rrënjët e veta e mban dhe tokën. Kështu që janë të gjitha këto që ne nuk i shohim se ky është problemi i njerëzve. Edhe i gjithë njerëzimin në përgjithësi që duke mos e parë në vit të parë dëmin konkret, mendon se nuk ndodh. Është pak kjo presioni të menduarit pozitivisht, pra se nuk do më ndodhi mua. Pra gjithmonë, është për atë të tjetrin, po jo për mua. Po e hedhim lumë dhe çojmë det, po nuk e dim që deti e rrotullon e të ta sjellit te pjata jote. Në pjatë. Kështu që tani kemi filluar ta kuptojmë këtë gjë. Fiks të po mendonim dhe për ishmin që ato të mbjellat i vadisin me atë ujë. Dhe ne na vjen, po themi domatja gjasme e freskët, po në fakt na vjen në pjatë ne. Pikërisht. Që kemi ndotur me ndosit më të mëdhenj, jo vetëm të mikroplastikës, po edhe po themi element që janë vërtet më problematik. Valbona, vura re të ty një pasion të jashtëzakonshëm. Nuk e di nëse gjithë shkencëtarët e Shqipërisë janë kështu. Nuk e di, unë mendoj që shkencëtarët është fjalë e madhe, po njerëzit kurioz, se kështu fillon shkenca, mendoj unë. Fillon nga kurioziteti, pra njerëzit kurioz shtyhen për si është kjo gjëja, ta shikoj, të shkoj pak më tutje, dhe më vonë vjen kërkimi në kuptimin që ti futesh për pasion dhe pastaj mund të dali, që ajo mund të prodhoj një të mirë publike, mund të prodhoj një inovacion e tjera më radhë, po piknisja është gjithmonë pasioni. Që unë në fakt e kam dashur që e vogël, më pëlqente biologjia dhe kam ngelur tek biologjia gjithmonë. Si nisi? Të mban mend momente? Si nisi, nuk është se ka një moment, se unë vi në fakt nga dy prindër, që babajin e kam patur fiziolog, edhe maman e kam patur teknike laboratori. Pra, në shtëpi ishte pak kërkimi, shkenca, laboratori. Dhe si e vogël kisha dëshirë tek puna mamit, edhe luaja me këto, po themi shishet me ngjyra. Atëherë sa që vogël, aq kuptoja, po i merja hidhja nga një shishe, formoja ngjyra, kuptova që mund ta bëja mirë atë gjë. Kështu që del ngadal mu fut kjo gjëja. Pastaj dëgjoja babain kur fliste, kur diskutonte, kisha qef. Ai kishte një grup të vetin kërkimor dhe të shtunave mblidheshin në shtëpinë tonë. Para viteve 90 ka qenë kjo tradita që njerëzit mblidheshin në shtëpi. Dhe ai atë grupin e vet me studentët e kështu mblidheshin dhe diskutonin dhe gjëra të tjera, nuk ishte shkencë, ishte çdo bisedë për art, për filozofi, për çdo gjë. Dhe unë isha aty ke cepi tavolinës, thjesht dëgjoja këta, se isha shumë e vogël për të marrë pjesë. Ama mendoj që del ngadalë e rritur në këtë lloj mjedisi dhe ty të futet nga brenda, nuk e kupton pastaj ku është ai momenti që ta kërkosh. Dhe në shkollë gjithmonë më pëlqente biologjia, kanë qenë këto rrethet jashtë shkollore, natyra. Kështu që kështu erdhi. Pastaj kur erdhi momenti i zgjedhjes së shkollës, isha shumë determinuar, biologji. Sa më thoshte i madh, po mundohu një dek tjetër se ta zëm nuk doli kjo të luash me mundësit. Do më dali, thësha unë. Kështu që kështu besoj që ka filluar dhe pastaj nuk është më ka lëshuar. Kurioziteti është emëruesi përbashkët edhe me gazetarinë. Nëse nuk ke kuriozitet, nuk do hulumtosh. Shumë e vështirë të bëhet shkenca, të bëhet kërkimi, të bëhet gazetaria. Po se është ajo pseja, po tani, po pastaj, po mbas kësaj çfarë ka dhe ti vazhdon gërmon. Kështu që kjo mendoj që është. Pasi doli dega e biologjisë, çfarë ndodhi me ty? Vazhdove studimet? Në ato vite dega e biologjisë ishte 5 vite. Pra aktualisht ne i quajmë bachelor dhe master, po atëherë kanë qenë 5 vite bashkë. Dhe në këtë 5 vjeçar që quhej shkonin studentët më të mirë. Pra kishte një lloj filtri në 2 vitet e para. Edhe mbasi mbaruava studimet, unë mbajta pedagoge në Fakultetin e Shkencave dhe që nga 91-shi aty jam, pra nuk kam lëvizur. Edhe në fillim kam qenë biokimi, pastaj fiziologji, pra pak a shumë në këto lëndët që dhe pëlqeja. Dhe fiziologjia, jo se e kam unë, po mendoj që është mbreti këtyre lëndëve ose disiplinave të biologjisë, sepse e ka këtë aspektin që shkon nga e vogla ke e madhja dhe del edhe te raporti i vetes, pra i kafshës apo njeriut me natyrën.
Kështu që kjo gjatë rrugës pastaj më bëri që të futesha edhe në këtë fushën e kërkimit ku shikoj këtë efektin e stresorëve, pra e gjithë stresit që na vjen nga mjedisi, në organizmat e gjallë. Dhe kam gjetur plot pasione brenda. Ke gjetur njerëz të aftë rrugës, student të aftë? Mbi të gjitha kam gjetur student të apasionuar, edhe të qenurit me studentët, pra me gjithmonë me të rinjt, është mendoj një lloj kështu bonusi, është fat. Po, Sepse të mban gjithmonë gjallë dhe të mban gjithmonë të rinj si ata, pavarësisht viteve të tua. Ata në gjithë këto vite mua më janë bërë nga 91 tani mbi 35 vite. Pavarësisht se shkolla ka ndryshuar, dinamizmi është ai që e njohim, unë them që studentët kanë gjithmonë një gjë më shumë. Edhe ky brezi tani që na duket ne ndonjëherë që s'është si ai, s'është si ne, nuk mësojnë kaq shumë, nuk kanë kaq, këta kanë ca aftësira të tjera që ne nuk i kemi. Si për shembull në raport Si me për shembull në teknologjinë? raport me teknologjinë. Po them vetëm një detaj. Në këto studimet që bëjmë ne, nëse do më merrje këtu dhe do të shfaqja grafik, rezultate, tabela, nuk do ishin shumë domethënëse për askënd, po nëse do bëja një modelim, do vinte shumë shpejt tek dëgjuesi apo tek kushdo që po na merret, ndjek, po e ndjek. Edhe ata e bëjnë këtë gjë, unë nuk di ta bëj. Ndaj mendoj që duke i patur ata në grup, i shton vlerë ekipit dhe maksimalizon punën. Patjetër, dhe janë bërë vetë si me shumë skille. Duke qenë me grupin ti ke shumë skille. Pra, siç po të thoja, studentët kanë këtë këshërinë edhe kanë dhe këto skillet e kohëve moderne, po i quaj kështu. Kështu që po ti bashkosh këto, mund të shkosh në drejtime të reja të biologjisë sot, siç është biologjia, po themi kompjuterike, ose ajo që i jep modelet. Pra ti ke nevojë të thuash që nëse unë e ekspozoj këtë kafshën ndaj kaq mikroplastike, po ta rris dozën, çfarë më ndodh? Po ta bëj dozën 3 fish, po 4 fish. Tani nëse unë do t'i provoja këto gjëra vetëm me eksperimente, imagjinoni sa shumë kafshë do harxhoja, do sakrifikoja. Dhe kosto më madhe. Kosto në kohë, në laborator dhe gjithçka. Atëherë, nëse unë bëj disa eksperimente, e kuptoj trendin ose mënyrën si rrjedh procesi, ama marr tashmë një specialist që di të ma kthej këtë gjë në një modelim, një programues, një modelues, tek e fundit edhe një student biologjie që është i mirë në matematikë. Për shembull, kam disa raste të cilët kanë ardhur, kanë studiuar në biologji, po kanë qenë të fortë në matematikë ose nuk kanë bërë shkolla të dedikuara për programim ose gjëra, por kanë vetëm pasion. Janë futur me pak, tani ka plot burime ku mund të mësosh edhe në mënyrë autodidakte, edhe kanë mësuar dhe kanë bërë modele fantastike. Për shembull, një model shumë bukur që e kemi bërë është se si qeliza e kuqe e gjakut mund të ndryshoj formën në varësi të stresit. Madje shkojmë deri aty sa nëse i bashkëngjisim qeliza njerëzore? Njerëzore ose edhe të kafshëve. Edhe kemi shkuar edhe deri aty, po tentojmë që nëse i futim dhe muzikë, ajo muzika të bëhet më e dëshpëruar kur qeliza nuk është mirë, dhe të bëhet më allegro ose më e kënaqur kur qeliza është mirë. Dhe me këto mënyra ti jo vetëm që i vjen shumë më shpejt në ndihmë shkencës, por mund të e bën dhe shumë të prekshme për njerëzit, se kuptojnë dhe mund të kuptosh dhe gjëra të tjera. Për shembull, një gjë shumë interesante që një koleg matematikan në fakt që është në Paris, në Francë, kanë bërë me fotografimin e lëvizjes njerëzore. Pra, nëse unë fotografoj dikë duke ecur, njerëzit e zakonshëm kanë një lloj ecje të caktuar, secili nga ne e ka unike. Pra, është një lloj fingerprinti, është e imja. Tani kjo mënyrë të hecurit mund të ndryshojë nëse ti ke një problem të brendshëm. Mirë, po nganjëherë këto probleme shëndetësore të brendshme janë tek ajo faza latente që janë aty, po ti nuk të janë shfaqur. Dhe por kjo ecja ta tregon ose e tradhton. Kështu që këto lëvizje që ky kap me fotografi, pra bën shumë fotografi në një kohë të caktuar, kap këto deviancat. Dhe mund të parashikojë ndoshta një problem që mund ta kesh në të ardhmen. Jo, sëmundjet neurodegenerative, dhe kjo është shumë e bukur. Sepse me shumë pak investim në dukje, sa fotografi po bën, po e thjeshtëzoj fare, ti mund të arrish që ti thuash dikujt që kujdes se ndoshta ke këtë gjë. Pra vjen të bësh diagnozë.
duke përdorur teknologjinë. Ose pika ku kam arritur unë tani është që mbas gjithë këtyre viteve kërkim, ku kam kuptuar se si faktorët e ndryshëm stresant ma ndikojnë qelizën e gjakut, po më mbeten tek ajo, kam kuptuar që një stresor ose një faktor i caktuar ma devion në një drejtim. Një tjetër në një drejtim tjetër. Pra është shumë specifike mënyra se si reagon qelisa kundrejt çdo ngacmuesi të veçantë. Atëherë, unë këtu thras në ndihmë të po themi informatikën, ku diun shkencën kompjuterike për të thënë, më bën një model që të më tregoj se si kjo qeliza ndryshon në efektin e këtyre ndryshuesve të ndryshëm, ose të ma lexoj fotografinë mikroskopike dhe të më kursej orë të tëra në mikroskop për të thënë që këtu ke këtë ndryshim dhe ky ndryshim vjen prej këtij ngacmimi. Kjo është e rëndësishme sepse në diagnostik kursen shumë kohë. E njëjta gjë po tentohet edhe në shëndetin human, ku përmes fotove, imazherive e tjera, po tenton të bëhet diagnostik, pra shumë më shpejt në kohë. Sigurisht kjo kërkon një punë shumë të madhe nga mbrapa, sepse këto sistemet kompjuterike duhen trajnuar që të mësojnë të lexojnë saktë, sepse përndryshe nuk do kishte kuptim. Por brezi i ri për shembull, me që e kishim ke studentët, e bën këtë gjën shumë më thjeshtë se ne. I vjen natyrshëm. I vjen natyrshëm, kështu që e ka dhe kjo të mirën e saj. Por patjetër gjithmonë duhet kombinuar me përvoja, me studimin, me gjëra, sepse duhet ta kuptojnë që në fakt vërtet shkenca është bërë pak si diçka që njerëzit nuk e shohin ose nuk e pranojnë si diçka që mund të krijojë të ardhme apo benefite materiale, por në fakt është shumë thelb për gjithë jetën tonë. Një moment i vogël nga koha e Covidit, çfarë na tregoi Covidi? Na tregoi shumë. Na tregoi që shkenca është ajo që ty të jep zgjidhje. Pra ti duhet të investosh për shkencën dhe në fakt unë e gjej këtë rastin ndoshta për të bërë një thirrje që shkenca duhet investuar. Edhe duhet luftuar edhe mendimi që Shqipëria është vend i vogël, nuk ka shkencë. Nuk ka vend që nuk ka shkencë. Kemi ne shkencë? Unë mendoj që po, sepse shkenca ose më saktë kërkimi shkencor, shkenca është fjala që i përmbledh. Kërkimi shkencor patjetër që kemi. Dhe neve kemi kërkim shkencor të identitetit ton kombëtar. Ka një histori ne si ka lindur kërkimi. Mund të mos jetë ai që është në Amerikë, është e kuptueshme, ose në vende të tjera shumë të zhvilluara, po për shembull në fushën e florës apo faunës, pra bimëve, kafshëve, ne kemi specialistë të shkëlqyer. Unë në departament kam kolegë që janë ekspert numër 1 në këto fusha, që bashkëpunojnë me kërkues të huaj, janë në gjitha forumet, konventat, kudo që janë, punojnë si ekspert pavarur, por të tjerët nuk i dinë. Dhe nganjëherë kjo tradita në kërkim duhet ruajtur, sepse neve jemi gjithmonë gati të përqafojmë gjërat e reja ose gjëra që bëjnë të tjerët. Jam shumë dakord, por pastaj ka limite sepse varet dhe nga sa vend i madh je, sa industri mund të kesh apo dhe sa para ke. Në fund fare duhen dhe para. Edhe sa i ndërkombëtarizuar je, se ndoshta si e brenda atyre rrjeteve. Po tani apo ka ndryshuar situata. Ka ndryshuar, mundësitë ekzistojnë. Pra njerëzit që punojnë, e gjejnë rrugën, e gjejnë lidhjen, atë rjetëzimin. Kështu që edhe këto konferencat, kongreset, gjërat ku ne shkojmë dhe futemi në rrjetën e kërkuesve të ngjashëm si ne, na kanë bërë pjesë të tyre, se ti mund të bësh një gjë këtu, ai bën një gjë atje dhe bëhet e tëra. Megjithatë Valbona jeni shumë pak në media. Po, kjo është vërtet. Si e shikon ti këtë? Domethënë është për faktin se ju keni një natyrë si shkencëtar, si kërkues që nuk dëshironi të flisni pa fakte, pa studime, vjen për faktin se ne si media jemi të pa interesuar për shkencën? Si mendon? Fakti është komplekse. Edhe përgjigja besoj. Apo nga pak të gjitha. Unë po e nis nga ajo që thash në fillim, që një kërkues atë thelbin e vet e ka këshërinë, kështu që ai e bën një gjë për pasionin e vet. Po. Pra ka atë botën e vet, do të kërkoj, do të japi përgjigje pyetjeve. Dhe kjo e bën që të jetë gjithmonë një njerëz që rrit te ato habitatet e veta, te flluckat e veta. Nuk është se ka shumë qejf të jetë i ekspozuar. Por nga ana tjetër, nuk e dim, nuk e kemi provuar në fakt, që sa do masa ta dëgjoj kërkuesin. Unë them që kërkuesi duhet ta gjej rrugën të shkojë,
duke e thjeshtuar shkencën, sepse shkenca normalisht është elitare, pra nuk mund të pretendojmë që të ta kuptojnë të tërë. Unë në fakt më vjen pak keq që në ato vitet kur unë kam qenë e vogël, ka qenë një revistë shumë e bukur që ishte Shkenca dhe jeta. Dhe aty thjeshtoheshin gjërat e shkencës, edhe mund t'i lexonin të gjithë. Ka qenë një informacion shumë i bukur që sot nuk është më, sepse komercializmi kërkon të tjera gjëra. Megjithatë mendoj që prap auditori gjithmonë edukohet dhe duhet ta bëjnë ata që janë më lart, pra kërkuesit, media, edhe si këto temat kur ju i trajtoni njerëzit po të fillojnë të dëgjojnë, do bëhen më kurioz. Por duhet jemi dhe konkret, duhet jemi dhe të kuptueshëm në mënyrë që të vim. Kështu që ndaj thash që kjo iniciativa e lidhjes me shkollat, ndoshta edhe me kopshtet, edhe kopshtet kemi pranuar, bile ata janë akoma më kurioze dhe janë më plastik, kështu që aty dhe mbjell më shumë. Por e ka bërë si thua gjën e vet, ose bioarti, të marrurit me art që mund të jetë dhe profesion. Pra ti mund të kesh mbaruar biologji, për shembull, unë do ta kisha bërë me qef. Edhe e mendoj, se jo, ku diun në një kohë tjetër, kur ndoshta do ketë mbaruar ky vrulli i punësimit, ndoshta mund të merremi me art, pse jo? Pra fotografitë e punës kthehen në art, mund të jenë biznes, mund të jetë çdo gjë, pra duhet marrë pak mendja hapur. Po, a duhet që praktikisht bëhen ndryshime strukturore, pra ose si thua të garantohet një lloj strukture e qëndrueshme, sepse nëse ja lëm në dorë individit, mund të kemi prodhimin e 5 kërkuesve, 10 kërkuesve, 20 kërkuesve, apo shkencëtarëve, po çështja është që kërkon suport, kërkon qëndrueshmëri, kërkon zhvillim, kërkon ca interesa përtej interesit individual. Në këtë rast që po unë them që këtë në fakt në dorë më shumë nga të gjithë e ka politika. Sepse ajo ja jep dhe frymën të gjithës. Tani nëse neve nuk e kemi mbështetjen si shkencë nga politika, pastaj ajo përkthehet në çdo qelistë të shoqërisë. Dhe politika, them unë, ka ardhur momenti që duhet ta kuptoj që për shumë problematika madhore, zgjidhjen do ta gjej ke kërkuesit, ke specialistët, sepse ata janë ata që merren direkt dhe mund të t'japin këshilla shumë të vlefshme. Kështu që ky bashkëbisedimi ka filluar, them unë, po duhet të jetë më intensiv. Dhe në këtë pikë nuk ka cila palë pret tjetrën. Të dyja duhet t'i drejtohen njëra tjetrës. Pra edhe neve duhet të shkojmë më fort drejt tyre, edhe ata duhet ta kërkojnë mendimin tonë. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse po t'i kthemi situatës pandemisë, ne syt dhe veshët i kishim nga ekspertët. Nga ata që ni konsiderojmë se pati dhe shumë abuzime aty në mes, s'ka diskutim. Patjetër që po, se ishin interesat forta, edhe të kompanive farmaceutike, vaksinave dhe çdo gjë. Prandaj them që kujdesi për shkencën, që fillon edhe te librat e shkollës, edhe te mbështetja që ti jep në universitet, edhe tek fondi që na jepet për kërkimin. Pra edhe te cilësia e kërkimit që pretendohet, se ato janë të lidhura tani, nuk mund të pretendojmë që do bëjmë si në shekullin 19 me mjete rethanore. Patjetër. Por unë di këtë gjë që kolegët e mi përpiqen çdo ditë, edhe sfidojnë, domethënë edhe nganjëherë dhe me financimet tona, që s'është normale, por pasionet ta jep, ta bën, sepse ti do ta bësh. Dhe ndaj them që ka shumë material të mirë nga kërkuesit që mund ta shfrytëzojë jo vetëm politik bërësit, por edhe njerëzit, edhe media, për të thënë sa më shumë të vërteta, se nga dia në fakt nuk ka asgjë të keqe. Unë them që nga dia vetëm përfitime ka, po. Kështu që edhe studentëve këtë këshillën mundohem t'ju jap gjithmonë që mundoni ta kuptoni veten, ta njihni trupin tuaj në lëndën time, po kjo vlen për në çdo nivel, sepse vetëm kur ti ke dije, nuk të manipulohet mendimi. Po. Pra ti je i lirë të bësh zgjedhje, ama mendimin ti duhet ta kesh të qartë. Pra ti duhet i dish të gjitha anët e mira dhe të këqija të diçkaje. Flasim mikroplastikën. Nuk e pse e shikon armiku morën fund, po nuk e pse e shikon asës na bën gjë. Pra duhet i dish saktë të gjitha gjërat. Pastaj vendimarrjet vijnë. Tek e fundit Valbona nuk na kushton gjë që ta zvendësojmë një gotë plastike me një gotë inoksi, po themi.
Është një gjë që mund të bëhet apo jo? Apo me një vim tek ajo që duhet të heqi pak dorë nga luksi ose nga komoditeti i tepruar. Se do ta lash, ku diun. Është pak më e rëndë, është pak më e rëndë, përton ta mbash në çantë. Mund ta harrosh ta marrësh me vete kur del, s'ka diskutim, po. Por që brenda familjes, po pse patjetër, mund të se jo. Kjo vlen për çdo gjë. Ose shmange, po themi, e enëve plastike në mbajtjen e ushqimeve. Mund të zvendësohen fare mirë me enë qelçi, po themi, sepse është një gjë që mund të bëhet brenda hapësirës së shtëpisë. Po patjetër që po. Se varet shumë deri ku mund të veprojmë, çfarë mund të bëjmë, po edhe kjo fakti që ne të fillojmë që fëmijëve tanë t'ja u ndryshojmë pak më në simpra. Se mirë ne, jetuam kështu siç jetuam, dhe do vazhdojmë të jetojmë, zakoni është një gjë që shumë e vështirë për të ndryshuar. Po, me përpjekje vjen. Për shembull, unë po them, po ndaj një gjë personale. Unë djali im punon, është fizioterapist dhe shkon në punë. Dhe unë i përgatis drekën që ta marri me vete, sepse po ta blesh kushton. Edhe ja jap në një enqelçi, të cilën e laj çdo darkë në lavastovile të paktën. Ajo është shumë e pastër. Nuk është si një enë plastike, nuk do t'i lëshoj gjë, i rëndon pak, po s'ka problem. E kemi zgjedhur qelçin mos peshoj shumë. Se ka dhe lloj qelçesh më të lehta, që janë edhe më rezistente, por që është qelç tek e fundit është diçka e pastër. Po edhe kur pjekim, edhe kur gatuajmë, mund të zgjedhim me një qelçi për furrën. Ose materialet si për shembull si inoksi, që është një material kombinacion në fakt, po është më i sigurt se sa një material më problematik, po themi si alumini. Po nuk e di, një material se varet dhe duhen krahasuar për të kuptuar. Po edhe duhet patur kujdes, sepse ndonjëherë këto tiganët që i themi ne jo ngjitës ose enët jo ngjitëse, kanë një shtresë që është kimike dhe ajo s'është e mirë. Që duhet gjithmonë zgjuar. Kjo është ideja, duhet zgjedhur zgjuar. Pra të bëjmë zgjedhje të zgjuara. Gjithmonë zgjidhjet më të shëndetshme janë më të rënda. Për shembull, një zgjidhje do ishte giza, por është shumë e rëndë në përdorim. Dakor, tani nuk themi do të mrapsh në kohë. Po, nuk themi. Kjo është e vërtet, por me ndryshime të vogla, duke i bërë rutinë, ngadalë, unë them që mund të përmirësosh. Pra ka gjithmonë një faktën e ul sasinë, e ul dozën, e ul ndikimin. Dhe kjo është e rëndësishme. Sa e vështirë është Valbona ti jesh grua dhe shkencëtare dhe kërkuese shkencore në Shqipëri. Si e bën balancën tani edhe mes pedagogës edhe shiko të jesh grua në karrierë po i quajmë, është e vështirë kudo, nuk është vetëm në Shqipëri. Sepse në fund fare kjo dita më falni ka 24 orë dhe ato do jenë për të gjitha. Por si kam zgjidhur unë, kam pat fate mendoj. Sepse kam patur një mama shumë ndihmuese, e kam pas pranë gjithmonë, më kanë ndihmuar dhe kur më thon ndonjëherë që sa krenar ose sa më vjen mirë për çfarë ka arritur ti, unë i them, unë jam 2, nuk jam 1, jam unë dhe ti. Sepse vetëm është e pamundur, do lësh diçka. Ose mënyra si më ka rrjedhur mua, kam pas edhe momente që nuk jam dedikuar profesionit 100%, sepse kam pas të tjera përparësi familjare. Po kjo nuk të lëm brapa në kohë dhe mendoj që këtu më ka shërbyer ndoshta një këshill e Timeti që thoshte ka kohë për të gjitha, nuk ka pse bëm vrap. Se njerëzit shpeshherë kanë këtë idenë që iku momenti, tani dhe po se kapa tani nuk e kap më kurrë. Jo, nuk është e vërtet. Momente ka gjithmonë. Mjafton ti të jesh gati. Kështu që pra mund t'i bësh, mund t'i realizosh, nuk është e pamundur. Sigurisht është sfidante. Por në fund fare është ai ekuilibri që në qoftë se vetë nuk je e plotësuar, dhe kjo pastaj nuk ka gjini, vlen the mund për të dyja gjinit, në qoftë se si e plotësuar nuk mund të jesh asgjë e mirë tjetër, as mama e mirë, as bashkëshorte e mirë, as ku diun. E ke fjalën për vetë realizimin në pra në qoftë se produktivitetin që si shoqërisë, dhe do që ti bëj, duhet t'i bëj. Për ndryshe nuk është i qetë, asnjëherë. Pra gjithmonë ka atë që po se kam, apo se bëra. Ose si e lash në mes, ose si e vazhdova. Dhe kur si e në ekuilibër, ti nuk mund t'jesh mirë për askënd, se si e mirë për vete, patjetër që si e mirë për askënd tjetër. Kështu që mendoj që kështu. Kur i dedikohesh gjës që do, po, dhe të krijosh grup, edhe kjo është e rëndësishme. Kemi pak në shqiptarët, nuk individualisti jemi, po. Shumë.
Nuk e di nga na vjen kjo, kam menduar her pas here, mund të jetë diçka, domethënë e jona, apo është na ka ardhur nga fakti që s'kemi pasur, kemi dash atë që kemi ta kemi për vete. Ndonjëherë vjen dhe nga paaftësitë, pra njerëzit që nuk janë shumë zot kanë frikë të bashkohen se del në pa, por unë them që grupi të plotson, grupi të bën gjithmonë më të madh. Kështu që dhe suksesi është më i madh, më i mirë se sa vetëm. Se vjen një pikë që ti mund t'i bësh, po flas për shembull në fushën e kërkimit, që një moment që unë kam punuar dhe vetëm, kam arrit 2-3 gjëra. Pastaj mbaron territori jot, shkon te territori tjetër që ti se ke atë aftësi. Atëre o do ngecësh, o do kërkosh ndihmë, dhe të kërkosh ndihmë të çon më tej. Ose mund të bësh punë më të bukura. Puna që ju keni gjetur dhe ndoshta ka qenë sebebi që jemi bashkë, është punë grupi. Okej, ideja nis nga dikushi, po është punë grupi. Nuk do kishte qenë aq e plota apo aq e mirë, po mos ishte i gjithë grupi me ato kontributet e veta. Ndaj them që suksesi vjen me grup. Është fantastike kjo mendësi dhe unë mendoj që pa grup dhe pa ekip ti nuk do shkosh gjikundi, po mendoj tani për portretizimin që bën media të grave. Dhe më rezulton, po edhe për shkak të monitorimeve, sepse ne jemi gjithkohë në analizë të kontentit mediatik, të përmbajtjes mediatike, që gratë ose portretizohen si anvisa. Nuk ka asnjë gjë të keqe ti është edhe anvisë, s'ka diskutim. Është zgjedhje, për sa kohë zgjedhje, s'ka problem. Ose aty afër fëmijëve vetëm, nuk e di, ose si njerëz të hishëm fizikisht, estetikisht. Po, nëse shkon te panelet televizive pastaj që është një katastrofë më vete, gruaja është thjesht si kuot, që do të thotë thjesht për t'i dhënë hieshi studios, ftohet, sepse janë ftuar 3 apo 4 burra, po duhet dhe një grua. Ky është koncepti, dhe këto i kemi edhe me informacionet i infiltruara nga brenda se si funksionon edhe kompozimi i panelit në këtë rast. Dhe është shumë e vështirë që të gjesh gra që kontribuojnë në shkencë. Mirë, unë edhe në fillim ta thash, shkenca hyn te gjërat elitare. Do thënë, si e tillë do të thotë që e bëjnë pak njerëz. Për shumë arsye, kërkon një nivel të caktuar të menduarit, kërkon një nivel të caktuar të përkushtuarit. Pra jo të gjithë janë në atë drejtim. Kështu që është e pritshme që të kesh pak. Por pastaj thash, shkencëtarët janë një çik duan larg kamerave, se nuk është ai qëllimi i tyre. Nga ana tjetër pastaj këtë, si të thuash, përfaqësimin që po thonit, në fakt ne duhet ta fitojmë, nuk është se do të marrë njëri të ta japi. Duhet ta fitosh. Dhe unë mendoj që kur ne ndeshim në personazhe, të cilët kanë ndërtuar një rrugtim, edhe ty të bëjmë përshtypje, ti i dëgjon, i vlerëson. Unë për shembull nuk jam dirë ndonjëherë pa vlerësuar në grupin tim ku punoj apo në qendrën time të punës, pra nuk mund ta them. Sigurisht që ka momente që duket sikur nuk dëgjohen, po nëse ti nuk po thua një mendim, jemi edhe në epokën e gjërave shumë të shpejta, pra ti duhet ta thuash shumë shpejt mendimin. Nuk do të dëgjohesh. Ka dhe formate që nuk ka nevojë ta thuash dhe shpejt, si podcastet në këtë rast, po nga ana tjetër dhe tek niveli i ekspertizës së kërkuesve, së ekspertëve që ti i gjen ndoshta në shkrime më të thelluara, unë vëre një përfaqësi më shumë mashkullore aty të zërit e ekspertit, ndoshta ndrojtja, nuk e di, ndoshta edhe në një farë mënyrë kërkon dhe shumë impenjim, sepse do duhet që të përgjigjesh ca pyetjeve të gazetarëve, do duhet kohë. Dhe më duhet e vërtetë reflektim. Po nëse e ka përxen pak kufirin personal dhe ti mendon që kjo që ti po thua nuk ka të bëjë me ty vetë, por me atë mesazhin që ke dëshirë ta marrin të tjerët, pastaj mund të vish ta bësh. Domethënë edhe unë që t'jem e sinqert, nuk është kam një dëshirë shumë të madhe për të dalur dhe për të folur, por kur më thatë që do flistet për mikroplastikën, kam dëshirë t'i them 2 gjëra, sepse ndonjëherë kur unë dëgjoj në televizor apo lexoj gjëra që s'janë shumë të sakta,
E kam atë ndjesinë e brendshme që po pse si thot njëri mbar. Dhe të dëgjuarit e të vërtetave siç janë, të pa manipuluara, është shumë e rëndësishme them unë për njeriu. Pastaj njeriu i bën vetë mendimet. Po. Ama duhet i di Po. gjërat. Po kjo gjë vjen edhe njerëzit duhet të kenë një lloj kurioziteti them unë minimalist që të njohin gjërat, të dinë për veten. Pra mos shkojnë për shembull, ne përdorim preparate farmaceutike. Po. Edhe i përdorim duke pyetur shokët dhe shoqet, ç'a more ti, mora këtë, ata marr dhe unë. Domethënë, kjo përqasja nuk është normale dhe nuk është e duhura. Po. Kështu që në këto raste ti informohu pak, lexoje pak atë, pra ka një lloj procesi. S'ka nevojë të jesh shkencëtar për këtë. Pra ka nevojë të jesh një njeri i lexuar dhe me atë mendimin që unë duhet i di gjërat, ti kuptoj para se sa ti përdor apo ti pësoj. Që mos jesh kaq në dorë të fatit. Pra ti ta kesh në kontrollin për to. Dhe kjo është e rëndësishme. Po. Kur i hedh një vështrim karrierës tënde, domethënë mendon që ke bërë zgjedhjen e duhur? Gjithmonë po. Gjithmonë po. Çfarë mund të kishe bërë ndonjë gjë më ndryshe? Asgjë. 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 Ke bërë rrugën tënde. Kam bërë rrugën time, domethënë se e mendoj shpesh që nuk është ide shumë e mirë me mendjen e një momenti ti kthehesh gjithë tjetrës dhe ta gjykosh, sepse çdo moment ka patur ke qenë rrethana të tjera, rrethanat e veta dhe gjitha këto. E rëndësishme është që ti në atë moment ke bërë atë gjën që ti e ke dashur fort. Dhe unë them edhe studentëve kur pyesin për gjëra ndryshme, ku të studioj apo ku të shkoj, i them gjithmonë dëgjoj veten tënde, sepse ajo gjëja që vetja do të bëj garanton sukses, sepse ti atë e do investohesh maksimalisht për gjën që të pëlqen dhe aty e ke forcën. Tani zgjuarësia është ta kuptosh ku e ke këtë forcën, që jo gjithmonë vetëm e kupton këtë, ta ndihmon shkolla shumë dhe në fakt se ka shumë shkrime që thon shkolla të nxjerr, por nuk të nxjerr të aftë për jetën. Në fakt unë nuk mendoj që shkolla është për këtë qëllim. Pra ti nuk futesh në shkollë që do të japi në fund ti jesh gati për të punuar. Shkolla të jep gjithë filozofinë se si duhet të procesosh. Që do të thotë ti duhet kuptosh gjatë shkollës që ku i ke pikat e tua të forta dhe ti aty bën më mirë. Dhe atë gjë duhet të bësh. Pra edhe fëmijëve neve, ndonjëherë u imponojnë profesione se mendojmë që janë më të mirë paguar dhe normale është në fund fare, prandaj njeriu investon që të ketë një jetë dinjitoze. Po gjithsesi nuk mund ta shtysh aty ku ai nuk e ka prirjen, sepse ai do jetë gjithmonë i frustruar dhe i paralizuar. Kështu që mendoj që kjo thirrja e brendshme kapet, çdo njeri e di. Të kthehemi pak tek brezat që po formoni edhe te puna që ju po bëni, atë kanë ndodhur që ke ndeshur, po themi, student apo studente që janë dhe të aftë në pedagogjisë. Ka diferencë mes kërkuesit shkencëtarit dhe atij që transmeton dijen, pra. Është e vërtetë. Atëherë ndodhin të gjitha. Unë për fatin tim të mirë, kështu e quaj, jap disa lëndë që janë shumë të bukura. Kështu më duken mua, po mendoj që edhe janë. Edhe gjithmonë e kam pasur këtë gjën që te studenti duhet të vlerësoja ose të kërkoja mendimi kritik. Pra nuk ka shumë rëndësi të më kthej mbrapsht fjalët që unë shpjegoj, se nuk është ai qëllimi. Qëllimi është të mendoj në mendjen e tij. Kështu që i jap disa tema që ata i përpunojnë, i mendojnë dhe pastaj i prezantojnë ose na i sjellin auditor. Dhe ky është një detyrë, kjo është një detyrë që për ata që e kanë janë nxjerr në pak të aftësinë, po themi divulguese, shprehse, se jo të gjithë e kanë njësoj. Pra, të jesh shkencëtar nuk do të thotë domosdoshmërisht që je një transmetues shumë i mirë. Ama po të domethënë po ti kesh të dyja, je patjetër shumë i mirë se shkenca të ndihmon me faktet, edhe oratoria pastaj, edhe ndërtohet. Po ka njerëz që e kanë dhe të lindur. Kështu që ka patjetër student ndër këta dhe neve i inkurajojmë që ta ndjekin rrugën e mësuesisë për shembull. Sepse kur studion biologjin ti ka disa drejtime. Mund të bëhesh mësues biologji, që është shumë e bukur. Mund të bëhesh kërkues shkencor në fushën e mjedisit. Çfarë zgjedhin zakonisht studentët? Nga përvoja, po themi, këtyre
5-6 viteve të fundit, nuk e di. Në drejtimin ton apo në përgjithësi? Kudo, në çfarë do lloj gjëje që ata që studiojnë tek ju, kuptohet. E kuptoj. Tani marrin neve në diplomë këto dhe- vite jemi pak vështirë sepse studentët drejtohen drejt mjekësisë, drejt ekonomisë, drejt informatikës, normale, gjithmonë kanë qenë dek të preferuara. Por nga një herë unë them që nuk i njohin mirë dhe dekët e tjera dhe ndoshta një nga të mirat që bëjnë daljet publike të njerëzve që kanë ndërtuar një rrugtim, është edhe kjo që ju tregon se çfarë mund të bësh edhe me aty ku ti s'mendon. Po. Për shembull, kur ju thuhet biologji, mendojnë që mëse mësues do bëhem ose asgjë tjetër. Jo, nuk është e vërtetë. Domethënë, unë mund të të listoj tani, ku di unë, 10 profesione që ti mund të bësh duke u nisur nga biologjia. Po. Pra nuk është e thënë që bëhesh vetëm kërkues në mjedis, mund të bëhesh menaxher mjedisi, që ke të ardhme shumë të mirë, por mund të bëhesh një bioart, një artist në këtë fushë, mund të bëhesh një divulgues shumë i mirë i shkencës, pra shkon dhe flet për shkencën. Mund t'ju sjell në vëmendje Piero Angela, për shembull, ka qenë një super komentator, që është bërë i dashur te publiku vetëm për mënyrën se si e përqaste gjithë informacionin shkencor tek publiku. Pra ti mund të bëhesh shumë gjëra. Pra mund të shkosh dhe në media duke studiuar biologji. Pra nuk është që mbetesh në diçka, një profesion edhe gazetari të dedikuar te shkenca. Patjetër, gazetari shkencore, që është shumë e rëndësishme. Dhe është kjo pjesa që ti thjeshton, siç po bëni ju tani, një materie shumë shkencore, por që po e thjeshton dhe po e çon te publiku në mënyrë profesionale, ose është pra mund të bësh dokumentar, po themi, të lidhur me natyrën. Kush është i apasionuar mund të për shembull unë njoh një person i cili nuk ka shkollë, më është vetëm 8 vjeçare. Është një njeri fantastik në natyrë, bën piktura fantastike të gjërave që shikon në natyrë. Sa do t'i kishte zili, nuk e di, ndoshta National Geographic, po nuk e njeh njeri, po. Dhe ai është një njeri interesant, edhe pse në kënd, domethënë kur dikush e shikon i duket si ky se s'ka. Dhe atë nuk e afrojmë dot nëpër po themi veprimtarit tonat, sepse nuk është i auditorëve të universitetit, por ka ca piktura, bimësh edhe gjërash, sepse ka shkuar në përcepa që nuk shkojnë të tjerë dhe i ka gjetur. Ai është një dhe i ka dokumentuar me këtë rast. Fantastik për shembull për kërkuesit tan, sepse të sjell një informacion shumë të mirë. Pra ka njerëz të tillë të apasionuar sa të duash. Ose të tjerë që tani që bëjnë, domethënë që merren me biznes, me gjëra, mund të bëjnë guida natyrore. I mëson fëmijëve të vegjël që shikojnë shpendët, është një spektakël në vete. Por që do çik formimin biologjik për të njohur ca lloje kafshësh, shpendësh, që ti t'ia tregosh. Që ka pafund. Po gjithmonë këtë e kupton kur ti futesh brenda, nuk mund të t'i thot njeri si me një listë. Eja se ke 1, 2, 3, 4, 5. Dhe unë them që ndoshta dhe nuk ekziston ndonjë këshillues kaq i mirë sa të ta thotë që shiko merr këtë drejtim se ky do të çoj këtu. Mendoj që çdo rrugtim që ti merr, nëse investohesh, të çon patjetër diku. Pra ajo është ajo puna shpërblet, nuk të lë kur. Rrugës gjenden se ti nuk e di kur si domethënë bashkohen rrethanat, por po ishe i përgatitur, rrethanat gjithmonë vinë në favorin tënd. Pra nuk ka aq faca, mendojmë ne. Në një farë mënyre. Domethënë fati është rezultati i punës edhe i vendimeve që ti ke marrë edhe ke vendosur në terren. Albuna, unë nuk e di si u ndjeve ti. Unë jam shumë e lumtur që bën këtë bisedë për shkencën dhe sidomos të dedikuar te plastika, mikroplastika, sepse unë jam nga ato gazetare dhe kërkuese shkencore po ashtu që mendoj që media duhet të ndryshojë, sidomos media në Shqipëri. Madje nuk e di nëse ka vend flasim edhe për efektin e botoksit apo silikonit në trupin tonë, se kjo mund të jetë një temë shumë e nxehtë dhe virale. Është një temë e rëndësishme në fakt. Sepse nëse doni me fakte shkencore janë gjetur, pra thuhet zakonisht që nëse bënin ndërhyrje të lehta, kanë parasysh acidin hyaluronik, që është një lloj acidi që dhe e kemi në organizëm,
apo ca mbushje të lehta, nuk ka problem sepse absorbohen më vonë. Nuk është fare kështu, sepse i kanë gjetur mbetjet e tyre në trurin e njerëzve. Pra nuk është se çdo gjë zhduket. Kështu që duan edhe ato kujdesin e tyre. Kjo për anën shëndetësore. Por pastaj edhe un kam edhe atë mendimin tim se thua edhe për anën tjetër, sepse ti e kuptoj kur njerëzit kanë fatkeqësi të ndryshme dhe duhet të rikuperohen estetikisht, është e rëndësishme sepse vjen trauma, duhet shëruar. Po në njerëz të cilët natyrshëm janë shumë të bukur, janë shumë të normal bukur dhe në fakt tek ajo larmia është dhe bukuria dhe në biologji te larmia e kemi gjithë atë potencialin ton, sepse larmia e bën ndryshimin, e bën çdo gjë. Pse duhet të ndryshojmë, pse duhet të bëhemi të gjithë njësoj? Edhe kjo nuk është shumë mirë. Megjithatë, janë zgjedhje personale dhe nuk duhen gjykuar dhe nuk ka asgjë të keqe kur njeriu pëlqen, po edhe me mas, sepse i shohim që nuk janë aq me mas. Po unë e kam më tepër në anën shëndetësore, se duhet të jesh dhe i kujdesshëm se ti ku shkon dhe e bën. Se tani ka shumë vende që ofrojnë si shërbim, por duhet të jetë specialist ai, sepse vërtet është një injektim dhe për atë që s'di, themi ne, ai që s'di është i lumtur, ai që di kupton që ti kur injekton do jesh afër një ene gjaku, një nervi, një ku diun ç'bën një gjë tjetër, kështu që ka dhe raste negative. Ato nuk thuhen shumë, edhe industria e kirurgjisë estetike nuk i ka qef. Nuk është i interesuar, patjetër, po që ato janë aty. Por të mendosh që ke një solucion, një lënd, element të huaj në trupin tënd. Po, është e vërtet kjo gjë, po thash është bërë pak. Pasi do bëjmë një bisedë tjetër për këtë, mundet. Të flasim njësoj si me mikroplastikën me fakte, sepse kur qëndron kështu në këtë shtratin e diskutimit, njerëzit janë të lirë të bëjnë dhe të marrin vendimet e tyre, po pastaj jep një lloj informacioni, jo një lloj, po informacion të bazuar, gjëja bëhet më e prekshme, apo jo? Vërtet. Dhe për ne ka shumë rëndësi dhe ne si media të flasim me fakte. Kjo është shumë e rëndësishme në fakt. Të qëndrojmë me këmbë në tokë dhe të flasim realisht për çështje që kanë rëndësi për njeriu. Si ushqimi, vlerat e njeriut, nuk e di, këto elementet stresantët, stresorët që përmendëm, se si duhet ta kemi marrëdhënie me natyrën dhe mjedisin, se ndonjëherë edhe mjedisi bëhet një gjë e paprekshme në logjikën tonë ose në mendsinë tonë, se themi mjedisi. A e kemi pastër në shtëpinë brenda, pa çrëndsi ka se çfarë ndodh jashtë. Po jo, nuk është kështu, sepse nga jashtë do t'i marrim dhe ushqimet. Jashtë jemi gjithë pjesën më të madhe të ditës. Nuk është ashtu, se faktet shkencore po e tregojnë që Tirana për shembull është shumë e ndotur. Shumë e ndotur, po. Dhe kush do donte të jetonte në një mjedis shumë të ndotur. Madje ne si gazetar, Valbona, ndjehemi shumë në presion ndonjëherë sepse shohim raporte nga më të ndryshmet që e nxjerrin Tiranën jo aq të ndotur ose të ndotur në mënyrë të moderuar, po pastaj kur ti jeton në këtë Tiranë. Po, nganjëherë ka ca prova shumë të thjeshta, mjafton të shkosh për shembull në Valbonë. Ri 3 ditë andej dhe do shikosh që ti mund të hash, mund të ecësh dhe nuk e lodhje. Je po i njëjti ti që vjen në Tiranë, do të ecësh dhe je sikur domethënë se ti do të ke një pesh. Gjithashtu mungesë oksigjeni. Asgjë më shumë. Po, e vërtet është. Kështu që edhe kaq ndonjëherë mjafton për ta kuptuar. S'ka nevojë të masi njëri me parametra dhe me gjëra për treguar, pastaj çfarë drame është aty. Ne do të ftojmë sërish. Nuk e di cila do jetë tema e radhës, po përgatituni pak na kushtoni kohë dhe fokus edhe në të mediave, patjetër. Sepse kam përshtypjen që është mirë kur shkojmë te audienca e interesuar me gjëra të vlefshme për këtë shoqëri. Unë të falenderoj se ishte një dritare që e pëlqeva, e shijova. Uroj që të kemi dhënë ndonjë sqarim dhe një mesazh të mirë për ata që e dëgjuan. Edhe pse jo, të kemi histori të tjera edhe të studentëve tanë suksesshëm, pse jo, po edhe për tematika që kanë. Cili do jetë studimi i radhës tani, le ta mbyllim me këtë. Studimi i radhës vazhdon të ri me mikronanoplastikën.
kemi marrë, tani duam të shikojmë se si depërton në Qeliza, pra dim që shkon, po nuk e dim si. Duam të kuptojmë çik më shumë mbi mekanizmat. Kështu që jemi dhe në një pritet në një projekti ndërkombëtar. Kur mund të keni ndonjë të dhënë pak a shumë? Apo ende nuk keni një planifikim? Jo, ca dhëna paraprake janë, por tani do fillojmë, është faza e eksperimenteve. Besoj në 2-3 muaj të ardhshëm, dhe kështu që sapo të kemi, pse jo. Me të pasur të dhënat e para, patjetër. Prap biseda e dytë për mikroplastikën. Ju uroj shumë bërësi, Valbona. Shumë faleminderit, kënaqësia ime. Faleminderit.